Përshëndetje të gjithëve miq të Albanian YouTubers, jemi në puntatën e 5 në podcastin Sport me Sabinën. Këtëherë kam menduar në fakt të futem pak te nga basketbolli dhe të zbulojmë se si janë të gjitha prapaskenat, si është të luash basketboll. Të gjitha vështirësitë në fakt për të qenë një lojtar këtu në ekipet shqiptare, në ekipin kombëtar shqiptar. Dhe e di çfarë po mendoja në fakt, po mendoja që shoqyrë që këtu në podcast është tavolinë dhe jemi të ulur sepse janë pikërisht me dy basketbollistë janë të gjetë. Njëri 2.6, mos gaboj. Që do ma konfirmoj pak më herë sapo ju ta zbulonin se kush është i ftuar, e ndërsa tjetri 1.95 dhe mendoni vetë se çfarë diferencë do të bënim nëse ne do të ishim në këmbë. Kam shumë kënaqësinë që në këtë puntat të 5 të jem me dy basketbollistë e ekipit të Tiranës, ndërkohë një ishi kombëtares dhe aktualisht Endrit Ysenagolli, futboll futbollist, futboll. Edhe këtu na hyni. Edhe këtu basketbollist. Shiko, do të rregoj një histori më pas se si vazhdoi ende ta ngatroj këtë. Basketbollisti i ekipit kombëtar por dhe i Tiranës Endrit Ysenagolli, saqë i gjata që edhe ke këtë mbiemrin të gjatë më zotëri. Po, gjatë, më thon drejtëm ka prish punë. Kënaqësi si që jemi së bashku nga ana tjetër, Rit Vogli, kapiteni i ekipit të Tiranës në basketboll. Kënaqësi që jemi së bashku në këtë tavolinë. Faleminderit për ftesën. Është gjithmonë kënaqësi. Çuna, ne kemi marrëdhënie edhe jashtë kësaj tavoline, kështu që jemi prej vitesh të paktën ai sa kam unë në botën e televizionit dhe mbuloj sport. Si fillim, më tregoni një herë që kur e keni filluar, që kur keni filluar të merreni me basketbol? Jo karrierën, por sa e hershme është e gjithë pjesëmarrja juaj në sportin e basketbollit? E kam të vështirë sot, jam mësuar gjithmonë me futbollist, por do mësojmë avash avash. Me radhë një pyetje që vlen për të dy. Redi. Tani karrierën e kam nisë si çdo i vogël në Tiranë, në Përlagje, ke parasysh, po, atëherë sporti i parë ishte futbolli, domethënë edhe është akoma. Ke luajtur futboll? Po, po, pa tjetër. Sa vjeç? Po, që? 7-8 vjeç. Mendoja se kështë njësur direkt me basketbolin. Jo, jo. Po, hëna i tregoj njerë. Edhe, jisit që i këshim shumë me shoqni, do më dhe, ikte i shok, i këshim gjithë nga mrapa, si që ndodhe dhe sot, edhe, këshu filloj, pas taj nga futboli, jo në boks, jo në qiklizëm, jo në... Oh, i paske provuar të gjitha sportet. Do më thonë, në fund fare, ngejra ke basketboli, do më thonë, është si puna... Si puna grus, ku martohesh. Lëviz lule në lule. Edhe gra tani, nuk është se janë gjithmonë të përhershme tani. Ja, unë jam besnik. A, e besnik? A, edhe po ti përgjigjesh për veten tënde. Do ta pyesim më vonë atë. Unë për atë i vetë durët në zjarë. A golli, më trego ti tani. Edhe ti s'besoj se keni qenë. Ja, unë ndryshe nga Redi, e kam nisë direkt në basketbol, sepse kam pas dhe babajn dhe më ka shty ai më shumë dhe nuk i kam provu këto sportet e tjera. Po që më mirë, se dha i provoj, provoj, aty përfundoj të basketbolli. Ky një desh i një mori. Që kur do të njohja juaj, prej sa kohë është jeni ju shok? Na tregoni pak për marrëdhënien tuaj? Po, mund të kemi diku ke 20 vjet fiks. 20 vjet? Nga 2003-shi, mos ga bëj. Kanë qenë ato kampionatet e moshave, aty jam njoh për herë të parë. Dhe më thonë, kjo diferencë ka qenë, prap, a i ishte një 1994. Kur ke filluar ti, në qëfar viti ke filluar të luash basketbol? Fiks në to, në 2003-shin. 2003-shin? Dhe më thonë, 2002 kam fillu unë, ka qenë fundi 2001-shit, fillim 2002-shit, diçka e tjilë këshu. Po që nuk është se isha fillestar, edhe luja në shkollë, luja në shpi, më pëlqete si sport, po ishte ajo nga që i kisha gjithë shokët në futbol, edhe desha s'desha, i kisha dhonë mas shokëve. Po, pastaj çfarë të bëri të qëndroje tek basketbolli? Si kuptove që ajo ishte dëshira, gjithë pasioni jot? Më e mend një herë se trajnerin e futbollit e kisha edhe profesor fizikulture. Edhe po bënim gjujtjen aty ke fusha shkollës. Edhe po bëra gar me profesorin. Edhe e munda me gjujtje. Ishte i lojë kështu. Edhe më tha mua Redi, tha ketë dhëna për basketboll. Mi po, ke parasysh, jo më profesor tash, unë du të luj futbolit tash. Insistoj e tjera. Mirë, tha ti, nuk je keq, tha, po, një gjoje profesorin, tha, që se ketë dhëna. Edhe i ditë bukur, babi tako i miku në vetë, ish basketbolist që u bodhe shef klubi këtu, këshu ka qenë historia fix, Piro Kolekën. Pa. Edhe i thotë këshu, du të fusë që unë i basketbol, se e shofë që është i talentum, i pëlqe, edhe a i direkt i thotë që në filan dit, në filan orë, të shkoj ke Kibit Tiranës, ke Faria Hodi.
Edhe aq ishte, sa kam hyke Faria Hoti direkt, ishte kështu dashuri me shikim parë. Flutramberg direkt. Edhe që nga ajo kohë pastaj tash s'u bëhet më lon. Do të pyesim pak kur është momenti për ta lënë, do të pyes edhe pak për një moment tjetër nga Ika nga kombëtarja. A golli? Na tregot ti tani. Unë, siç e thash, ndryshe nga ai, kam pas babin basketbollist, më ka trashëgu këtë. Kur ka filluar për ty, në çfarë moshe? Unë kam filluar jam më i lashë, kam filluar 95-ën. 95. Kam filluar shumë i ri, 7 vjeç, domethënë nuk ose e kisha. Mos kisha lindur akoma në 95-ën. Tash jemi të lashtë. Por nuk ose kisha, domethënë drejtën e pasion kështu 7 vjeç, nuk ose kisha vendosur çfarë do bësha. Po, por u bëre një nga më të mirët. Por babai më shtyl, domethënë më tha do fillosh basketbol ndryshe nga Redi që i provoi gjitha sportet. I pëlqen ti Redi të shkoj lule më lule, ha? Dhe më pëlqente. Të pëlqej. Cilësoj. Dhe vazhdova aty, domethënë nisa me profesorin tim që ka pas dhe babai im dikur Astrid Greva, që është një nga më të mëdhenjtë të basketbollit dhe nga aty legjend. Dihet po. Dihet vazhdon historia dhe akoma jemi basketbol dhe si që tha Redi, zdim se ku do i lem. Është e vështirë kjo vendimari të largosh, dhe sidomos kur ke edhe aftësin, të një keni zhvilluar kaq shumë ndeshje për gjithë karierës tuaj në gjithë këto vite, këmbani mënd një nga ndeshjes që do ta cilësonit më të veçantën që ju kujtohet dhe na e tregoni përse, për në një episod, apo ka qenë mjaftushëm e luftuar, ose ka një gjë që është e veçantë për shembull për ju nëse ktheheni pas dhe kujtoni. Gjo ndeshje ka plot, ka Hama, Redi na tregon ndonjë skenë të bukur. Po më e bukur, dikush më pëlqej ajo e vjetshmja. Është dhe e freskët finalja me Beslidhin, play-off. Pse? Po ishin 2-0 për Beslidhin, ishte një ekip që kishte dominuar dhe gjatë kampionatit. Dhe nga 2-0 ne e kthyem në 3-2 në finalet e play-offit. Edhe ishte diçka e bukur se kishin ardhur me fishek zjarre, me bokse, me muzikë, me tifoza, po nuk i plasën për vitri. Po pse? Po se fituam ne. Ndërkohë, golli? Po, siç e tha, kemi pas shumë momente, domethënë treçerekun as nuk i majmë mend se ka shumë vite sa kemi në sport, po që atë du të temë më fresta ka qenë kjo, domethënë që edhe ti Beslidhen? Beslidhen, se me një ekip normal. Po. Dhe ka qenë nga fitoret më të bukura, se siç dihet sport, sidomos në basketbol, kur ekipi kundërshtar në finale shkon 2-0, paka shumë nuk ka më histori. Ato, siç e tha Redi, ishin gati për të festuar, dhe ne gati për të ikur në shtëpi, po që nuk ndodhi kështu. E kthyem edhe festuam ne, festova unë me Redin, se më me çka kena bë. Nuk e po ti e mban mend? Ma e men që ishim i tuf me burra. Një tuf me burra aty të momentin e përfundimit të sfides, apo edhe më pas? Edhe më pas me mos. Me burra keni festuar për në pikë të mëngjesit? Me qofte më. Pa nuk na e lejo të ashtë me... Jo, po dëruajmë tani normalisht, dëruajmë paketikën, dëruajmë disa sekret, disa gjëra nuk lejojnë të tregojnë që thamë, për këte kështë? Jo, për këte më, jo. Për këma? U thash, për vete, po dhe për atë i ve duhet në zjarë. Ti mos i ve duhet në zjarë për atë, se ti nuk e di. Dhe ta pysim e vodhët në tregoj vetë. E, sa shumë kemi thëmë për njerëz që i njojmë dhe në fundës. Në sport, i shok. Shumë shok koleg ekipi, e ke, njef më mirë se vllajin tot. E mund ta njohësh në marrëdhënie pune, po ti nuk e di çfarë bën jashtë. Jo, në fakt. Nuk po ta akuzon këtu, jo, thjesht po. E vërtetë është se kemi pas shok që kemi ne, kemi bollë legjionash edhe po. Edhe nuk kanë dalë. Kujtoni ndonjë histori me ndonjë shok që sot nuk flisni, po në fakt jeni zgjënjur? Pa përmendur emra sepse nuk askujt nuk i intereson. Jo, nuk përmendin emra, po kemi pas një që kemi pas shumë shok, më thon drejtën. Edhe filloi duke bëu prapa skena, gjëra, kunder nesh, dilte më i mirë, dilte aji i pari. Gjelozit e punas? Po, ku t'i gjohëm t'ashtë gjelozit, se t'ashtë ne jemi, si thush, sport kolektiv, nuk jemi sport individual. Kjo është vërtet, pa. Edhe t'ashtë pospunove me kolektivin, t'jesh bashkë gjithë kohës, edhe aty në lojë nuk e vërtet. A golli, po t'i sa i ke ndjerë këto konkurencat? Për gjithë karierës, sepse tani të gjithë duan të dalin të pare, të gjithë duan gjithë jenë në qëndër të vëmëndjes. Po, në e herë, po mendoj që konkurenca është pak e mirë. Në më thënë se motivon, të më thënë,
Më thënë qofë se në këto momente, si që thotë Redi, që jemi akoma duke lujtë basketbol, dhe pse pa. Mosha ka kaluar pak, do më thënë, mendoj që kjo konkurenca në kam bajt gjallë, sepse kemi pas dhe atë i natin, që pse qunat e ri, për shumull, ose pse Redi, ose pse unë, dhe vazhdem, do më thënë, vazhdem këtë nivele, nuk po bjim. Motivimi shumë i lartë. Deri në sa vite mund të luaj një basketbolist për ata që nuk e din? Unë nuk e kam luajtur në një basketbollin dhe nuk e di. Paka shumë si futbolli, si sportet e tjera, domethënë varet si reagon trupi, domethënë nëse trupi jot 38 vjeç, 40. Ai po shkon tek Ronaldo, do bëjeni dhe ju ashtu? Jo, jo. Jo. Besoj se do vazhdim deri 40. Ne kemi shembull LeBronin, që është Amerikë. LeBron James. Po. Kam dëgjuar edhe unë disa basketbollistë patjetër se kam informacion. Ka plot që luajn, po. Disa ke dëgjuar, kupton? Nuk është se më shumë mjetë e futbollit. E di si është puna, ne unë dhe Ndriti për shembull majmë regjim, nuk jemi, kështu që dalim jetë natë, pim alkol. A ke parasysh se kjo? Regjimi juaj Red Bull. Regjimi jon është punë, shtëpi, punë. Kaq pak? Po, aq. Çfarë bën ti? Po çepet këto si bën? Çepet me po gënjen tani se agolli po qesh. Jo, jo, jo. Jo? Jo, mund të them realitetin. Mhm. Keni. Nuk e di pse nuk të besoj, pak e dyshim. Edhe kjo fytyra jote. Çu thon gjithë po. Po ju keni një regjim strikt. Po zbot. Agolli keni një regjim strikt, si e nisni ditën? Ditën? Zgjohemi. Mhm. Vazhdojmë me stërvitjen e mëngjesit. Ço gocën kopësh herë pastaj. Po, çem gocën atë nëpër kopshte. Po. Se i kemi edhe me kopësh. Kemi me kopësh, po, po. A ke ti kemi me stërvitje? Aha. Mbarojmë stërvitjen, tani një kafe do e pim ne se. A pa diskutojmë pa. Normal, do bëjmë çik muhabet sa thash e tema sa kështu. Si gjithmonë, si gjithçka gjithmon, nëpër tavolinë. Mbarojmë atë kafen e mëngjesit pas stërvitjes. Drekt në shtëpi, hajmë drekt pushëm dhe avazi, dihet. E gjithmonë. Stërvitja pas ditës. Qunat, shfar do me thëmë për ju të mba një veshur fanilën e ekipit të Tiranës. Na i shpjegoni pak të një. A dhe po pristej. Na i shpjegoni. Unë e kam i qikë më këshu. E ke më sentimentale, e ke më të ndirë. Na i shpjegoni, qëfar do me thëmë për të. Rjedhë dhe qikë nga... Nga partizani. Nga partizani. E, sa ato që i tha, Astrid Greva, Babi, janë partizani. Janë emra, po. Ky devijoj. Kurse? Shushi ka deviju. Por e di? Tirana është ekip që... Jemi rrit me atë frymën e tifozliku dhe të shku me stadium në për palat e sporti, ku kemi qenë të vegjel, kemi ndjek Tironën gjitha ne në për transfer, kur isha i vogël, kur tashi është e vështirë, sepse ne luim fundjavë vetë dhe nuk është se ndjekim do të, po du të them që ekipi Tironës është, si të është familje, nuk e di, e unë ndjej shumë për vete dhe edhe atë fanelën kur e vesh, dhe më thëmë, ja një piloj kënajsie, nuk mund ta shisja për asi gjohë në botë, për shumë për ta edhe poshtë, për diçka tjetër, ose për i ekip tjetër, flasë për këtu në Shqipëri. Pa. A gollë jo? Pa. Të bëri disa akuza, rejtë. Ja, ja, ja. Sa nga partizani, cilat janë gjyrat e preferuar, a gollë? Me drejtë bërë, sepse unë kam lutë për partizanin, po nuk kam lutë shumë, sa më e mënë, vetëm një vit fillimet e karierës, por që janë ngjyrat bardhë blu të preferuara të agollit? Po, derisa me ato i kam fituar 90% trofeve dhe çmimeve ekipore dhe personale, normal që ato janë preferuarat. Pastaj Partizani mund ta kemi çik në zemër kështu. Përse largu? Përse largu? Shikoj, një Tiranës nuk e ka asnjëherë në zemër Partizanin, e di unë. Na redi? Unë se di kur më thotë na njohuni për shkak që jam Tiranës. Po. Edhe jam me Partizanin, nuk e konceptoj dot. Nuk e di. Po kështu ndodh edhe në futboll, nuk e konceptoj në Tiranës që ti je Tiranës dhe ti je me Partizanin, kështu edhe në basketboll. Më mem pa të shkruajt edhe njohuni një herë në Facebook Tiranë si kuq. Nuk e di, se më mem pa punë, kështu më punë tifozlik apo punë. Aha. Çuna, sa e vështirë është jesh basketbollist në Shqipëri, duke nisur që nga kushtet dhe nga gjitha, zhvillimi i kampionateve, okay, nuk ka të njëjtën hov siç është futbolli, por përsëri është dhënë një lloj vëmendje, por nga ana tjetër duhet thënë që përsëri pallatet e sportit nuk ofrojnë kushtet dhe nivelet që duhet të ishin. Na tregoni diçka më tepër. Tani, okay, unë nuk pres ju të bini federatave respektive dhe të nxirin të gjitha të zezat për sa i përket basketbollit, por vështirësi besoj se ka. Sportin në Shqipëri është, si të themun, ka kap fundin. Ta themi kështu troç. Basketbolli? Sporti. Jo basketbolli, edhe futbolli që ju e shihni kështu. Po ta shohësh. Jo, unë nuk kam komentuar asnjë gjë për. Po ta shohësh në ekip kombëtar, a ke ndonjë lojtar që është nga kampionati shqiptar? S'ke, të gjithë janë jashtë.
Do të thonë, kjo është diçka, është një tregus që... Mirë, kjo është një debat në fakt që është shumë e përfolur, kjo është një tregus që... Por që... I nivellit të kampionatit shqiptar. Por rrim ke basketbolli, basketbolli është... Si thush, nivel... mesatar, mund të themi, jo në nivel... Deri sa po luaj unë nga goli, që jemi nga 32 bashkë bëjmë 80 vjeç. Do të thotë që s'ka prurje, nuk ka investim, se po s'pate investim, po s'pate pagesa, po se stimulove lojtarin, nuk ka si të heci, edhe prindrit vetë i largojnë. Do më dhe një majnë deri 18 vjeç, kam dim plot talenta që kanë ne deri 18 vjeç në basketbol, vetëm kur zhduken, largohen, ikin, o, ikin jashtë, fitojnë nëjë bursë, pastaj kur fitojnë bursën në Amerikë, për shembull, mbarojnë shkollën, ngecin atje, nuk vinë mos e dihet. Kështu që Akolli. Tani desha më thoni gjë ajo që të redi se pa. Po. Me statistik, më shumë tifoz kena ne se ju të futbollit. Në për sallë. Po, ju mos thuaj ju të futbollit, të mbuloj sportin në përgjithësi, pak më shumë futbollin, por ju nuk e përfaqësoj futbollin, aha. Kemi gjëra kryesore që ka njerëz që vinë shoqë. Ka më shumë tifoz basketbolli se sa futbolli? Me statistik? Para ca ditësh në gazetë. Nuk e di se cila Dinamo, gazetë ke parë vëlla. Vaznia Dinamo në futbol 300 tifoz. Ne 300 tifoz i kemi në çdo ndeshje. Pak në Farioti. Në Farioti është që kemi plot në çdo ndeshje. Çdo ndeshje është plot, na ndjekin. Por që vështirësit them gjëra kryesore që mendojnë që ka gjithë këto vite që nuk po zgjidhet dhe nuk e di se kur do zgjidhet dhe kur do mbaroj kjo gjë. Është që sidomos tani që erdhe dimri, palestrat janë shumë ftohta. Ka probleme me palestrat? Është një gjë që në botë nuk shkon mendje këtë lush në palestra me minus. Me ato kushte. Ka vite që është dukur kjo gjë, domethënë, kurse ne vazhdojmë akoma luajmë në palestra që janë biles në pallat sportit, Aslan Rusi është më ftohtë brenda se jashtë. Por që... Do t'i pyesë ato komentatorët e TVSH-s, kur komentojnë e neshe në TVSH, me shalë, me gjupë, me kufje, si në Rusi. Kjo në fakt është për të ngritur një problematik shumë madhe, sepse ju për pos pasionit dhe çdo gjëje tjetër, duhet që t'ju ofrohen edhe disa kushte për të luajtur. Tashmë ju jeni drejt për fundimit karierës tuaj, por për ata që kanë pasion basketbolin. Ne do vazhdojmë. Ne do vazhdojmë dhe disa vjetë. Ne do vazhdojmë. Ne do vazhdojmë si e i peshku salmon që ju ikë kundra rrymës. Sa më shumë të ri, aq më mirë bëhet. Po, zbohet fjalë. Po shumë mirë, mua më bëhet çefi për këtë. Më tregoni pak tani nga gjitha çmimet që keni fituar, ndoshta ato personal, por edhe ekipor, kë do të cilësonit më të veçantë? Ha, golli. Se të ty odha sumir se je pak më i trofeshëm. Keti, sa trofe. Kam, atë drejtën. Po. Kë e ke më të veçantë? Po si më prestigjioze që është, do të thotë, më thënë është ai që ka marrë nga presidenti i Republikës, urdhrin e infrashë. Dhe nga Komiteti Olimpik që bëhet nga atë çdo vit që është bërë traditë, që është 10 sportistët më të mirë. Po. Normal kemi edhe këto nga federata, këto po që më të veçantë besoj se është ai nga presidenti. Aty do marrë edhe i pension, kjo 180.000 lekë muaj. Kur plaket, jo tash. Kur të plaket, po mirë, 180.000 lekë, si të duket? 180.000 lekë të reja apo të vjetrëm? Të vjetrëm edhe. Edhe mjes. Edhe mjes. Asnjë parfum nuk e ble dot. Po do blem, do blem. Avash, avash. Eredi, për ty? Po dhe unë... Kam fitu në vitin 2015, kam fitu çmimin si basketbolisti më i mirë te 10 sportistat e vitit që organizu nga Komiteti Olimpik Shqiptar, ishte sekretar Stavri Bello. Pa. Ate ma i menë si trofe personal që ishte diçka e bugur, pastaj tjetër ka qenë titulli kampion në ditën e ditëlindjes time, kam pas 30 vjetorin. Kur? Atë natë kemi festuar, mos tu që s'kena festuar atë natë. Po, kemi festuar, vërtet. Keni festuar dhe ta bën me syja i me shikim, gjë me thënë keni festuar, dhe me thënë e keni djekur fare, apo? S'ma e me kemi qenë martum. Martum kemi qenë. 30 vjetë që ke qeni martuar, apo jo? Po. Martum. Po, e lera atëra. Me gratë me kena qenë. Aha, keni festuar me gratë. Po përveç asajt, kur ngretëm kupën, gjithë tifozeria që i pona mështese, diku këtë 3.000 veta,
këndun atë shumë urime për ty, pa, edhe ishte një urim. Pastaj kalum jetë note. Pa. Edhe si që ishin gjithë, domethënë, gjithë stafi. Pa. E kisha unë atë. Kishe ti sigurisht. Pa, pa. Të ka shkuar çik shtrenjt besoj, po tani. Pa, hajde domo. Njëherë ne kaq ndo të bësh 30 vite ta din se. Po ishte edhe qefi kampionatit, nuk ishte qefi ditëlindjes, jo, ishte më shumë titulli kampion që ishte kështu. Ishte se edhe ishte edhe i luftuam. Atëherë ishte Vllaznia që ishte favorite. Domo ishte rivali ajo kryesore. Dima, nëse ha golli, kishe diçka? Jo. Jo, nëse do të ktheni të kohën pas, do të kishit zgjedhur përsëri të njëjtin profesion dhe të investonit kaq shumë, duke qenë se keni këtë pasion kaq të madh për basketbollin? Nëse do ose ndryshe, kjo thjesht është pak pyetjen, çfarë do të kishit zgjedhur të bëni tjetër? Nëse do kthehenim kohën pas, mendoj që do bëja për këtë profesion. Aha. Thjesht do bëja disa gjëra që i kemi djegur në kohën që kemi qendri, ofertat që kemi pas nga ekipe me shumë emër. Po. Në Europë. Përse keni refuzuar agolle? Pa përgjigje. Kam qenë, jo. Na i trego, na i trego. Ta tregoj realisht fare, do ma pohoj ai. Aha. Familja kam qenë djali vetëm edhe më kam pas që kështu si me kimet edhe. Po tani, si që thash jam pënduar, sepse kemi pas oferta nga ekipet mira. Tani dhe që e larguar nga familja, se jeton vetëm e i genën, mos ka boj, e përshëndesim. Tani e kuptojnë që mund t'ja dili edhe pa familje, në? Po, besoj se po. Kemi qenë pak të ri, po që mund t'ja dilim. Redja, shumë më mendove ti për këtë. Jo, ja, edhe unë kam pas i rast, shkru. Po edhe ti, prandaj nuk i larguar, se kështë në djali i mami dhe i babit? Jo, unë kam pas, unë kam edhe vla tjetër, po atere që loj që mami im ishte qikës pa qef, ke pjesa shëndetësore, okay. Dhe kur i thash që kështë më kam i ofertë mirë, i thash, fillet të qajt. Edhe thash loti nonës ma mirë. A, kjo është e vërtet. Edhe thash ma mirë. Edhe ngelem këtu si për ngelem këtu. Po mirë, ne ndo njërë, kur duem që të shfajsoj, mi themi që kështu ka qenë shkruar, kështu jo, që... Jo, është me kismet ajo punë. Po, kjo ka qenë kismet, kështu ka qenë shkruar. Zotit jemi mirë, po, kjo është shumë rëndësishme, që edhe ju ka esur, ju një figurat të basketbolit që një në gjithë Shqipëri. Kosha të boshim këtu. Po, aty kishte kosha me pak më shumë mani, vetë me lekë. Nuk dhe i morim vërë, thota i me vërë. Unë shkëputa një 4 vjetë nga Shqipëria, po shkëputa gjikë mosh më të madhe. Si ishte eksperienca jashtë, Agolli? Po, në Kosovë. Cilat ishin ndryshimet në fakt? Po, si dihet në Kosovë, e duan më shumë sportin se na. Po. Sidomos basketbollin. Basketbollin janë salla, domethënë nuk ka tifozëri. Domethënë biletat shiten 3-4 ditë para, nuk ka. Mhm. Duan shumë basketbollin, investojnë shumë. Dhe siç e thash më parë, domethënë këtu që s'kemi kushte fare palestra atje. Ishin aty kushtet agolle? Po, domethënë në këtë moment që flasim, atje s'kan në kampionatin, domethënë në Sabina te Rasti Lolaps. Po. Oh, faleminderit ju. Shef reflekset e sportistit. E shof, po, nuk e fash. Në këto momente që flasim, në kampionatin ton ka ndonjë sallë me ngrohje që lymë në momentalisht jo. Është Feti Borova, jo, po jo, që luhet. Ekipet që kanë sallat e veta. Që luhet. Po, kjo është shmënduri. Ma e men vjet se do të ndërhyjë qikëtu sa shë bugë. Kjo është ka problem, ha, na i trego. Vjet, Apollonia Fierit i botë neshet në Vlorë. Na që loj që do ikim të lunim transfer në Vlorë me Fierin. Pa. Kupto nga këto levizje shumë, shqiptarë që në Vlorë me Fierin, fush asnjanse. A, oke. A dit bin të shi dhe, ki prasysh me hyke Palati Sportit Flamurtari, ishte bo dhe një liqeni vogël aty, ishte tip Venecia. E nese, bëm dzemje, ne shifshim një burë të vjetër aty, kështë një batanie nga ato kapotat e ushtrisë, ato të vjetra, që dhe rritë një e dy e fshite, va, va. E fshite me batanie? Po, më se pikotemi, po më parket, po të shkele shke uj, i këtë thyve qafën. Pa, më rëshket. Dhe më fun fare për nga të moje, që i këta shumë po qapë borë, se latë nëmë. Dhe fillum të bo debat me ate, a i e mron të punë e vetë. Sa, sa po, kushtet të vështirë? Po, du të temë se shi qa kushtet shka, që ato kolegët tonë, ose amaleugët, si mund t'a qujmë? Po, kolegët. Kolegët, basketbolistat tonë, që lujnë jashtë, për shemë. Jo, ma s'kemi se shkojmë fare jashtë, atë po thosh, ha? Deri në Kosovë, dhe... Në të momente që va flasim, tu s'kemi asë një salë me ngrohe, nga ekipet që janë në kampionatë shqiptarë momentalisht, Kosovë janë gjitha, nuk ka asë një salë për ngrohe, momentalisht. Cili janë kundërshtarët më të fortë të Tiranës? Që ju sa e përballeni, e keni motivimin më të lartë për pos pjesës derbi, besoj, po e po për. Po, vit për vit, nuk është se ka ekipe stabil.
Për shembull, përveç ekipit tonë Tiranës, si ka qenë me sa më menun gjithmonë play-off e pranishme. Ekipet e tjera kanë pas ato uljet e ngritjet ose ka dalë ekipi i ri, siç doli Goga Basket, për shkak që erdhi me shumë me pallat sporti, me lojtar të huaj, me domethënë një ekip me vërtet profesionist, me staf, me të gjitha, po që u shuh sepse këtu nuk ka ligj sporti, nuk ka mbështetje. Domethënë edhe bizneset që kanë qejf të hedhin për sport nuk marrin asnjë gjë mbrapa. S'ka një feedback nga mbrapa. Kjo është ajo që të rriqen. Edhe i doli kampion e pa që e arriti majën. Po. Mori atë Llamarinën. E ka aty akoma në pallat sportit, po nuk është se mori diçka mrapa, kupto. Dhe kjo është ajo që e utoroqën. Tani ka dalë Beslidhja, ka ja 2 vjet. Po investojnë, kanë bërë ekip fort. Për momentin mendoj ata kemi ekipin, si thosh, rivalin kryesor kampionat. Domethënë u pa edhe vjet në finale. Kështu që them me gjithë rastin se nesër kemi edhe ndeshjen me dhe mund vini të bëni në i kështu, në i reportaj. Pa pa tjetër që po, ne ja u kemi bërë, nuk ja u kemi lënë. As një, ja u kemi qenë qdo era aty të prendishëm. Edhe gazetare të pak të po, mos qajnë nga pjesa e medias. Dje për shumë pash Gjergj Byshkën. Ne jesë mund vim Henry, he? Apo ja? Nuk e di. E di drejtori. Një diskutim tjetër ky. Ndërko, Agoli, me kipet që jeni ndeshur në Europë, kipet jashtë, ka ndonjë që të ka bërë më tepër për shtypja, për nga mënyra e përbërjes të lojtarve, e që ti mban mend dhe thua që vërtet ky ekip ja vlen. Po, kemi luajtur me ekipe shumë forta. Po. Por që mbaj mend, domethënë nga ndeshjet e fundit që ka qenë dhe Redi në ekip kombëtar. Aha. Kemi luajtur me ekipin e Gjorgjisë. Që kishe përbërje ose në pesën e parë kishe lojtarë kampion në NBA pa. Dhe kampion të Euroligës, domethënë që përballje të forta. Përballje, domethënë lojtarë shumë fort, si mund ta them si më lut me Cristiano Ronaldo në futboll, kundërshtar domethënë. Dhe kemi bërë ndeshje shumë të mirë me sa më shumë atë vit. Dhe edhe Redi dhe unë kemi bërë pikë të rëndësishme, po që në fund fitoj Gjorgjia, po që... Dihet pazari, po që kemi lutë, dhe më thënë, atë ndeshe maj mënd që kemi lutë me lojtari që, nuk e diga, e të kontratat i kanë me miliona euro, me miliona dolar. A Golli, që farë ndisi është të mbashveshur fanelën e ekipit kombëtar? A shpoj një eta përgjesi, si në futbol, ashtu edhe në basketbol? Ma besa për këtë kështë që? Ja, ke shumë drejt. Unë kam vide që e mbaj, veshur, kam që 16 vjet që jam ekipin kombëtar Tridorve dhe vazhdoj akoma. Dersa po vazhdoj akoma, po jam prezent dhe jam i gatshëm, normal që është një përgjegjësi dhe një krenari. Po. Ke qenë edhe ti dikur një ish në kombëtare. Pastaj çfarë ndodhi? Ç'a ndodhi tash? Vin dhe lojtar të ri, se s'do jem un ai. A golli është? Po mirë, varet, është edhe nga pozicioni dhe nga ai ka pozicion tjetër, un kam pozicion tjetër. Domthonë si agolli janë trallë lojtarët. Domthonë dhe lojtarët e huaj që mundohen të marrin, domthonë edhe ekipet e tjera kundërshtare. Mundohen të marrin lojtar si roli i agollit, për shembull, shpenzojnë shumë. Po. Sepse është vështirë të gjesh burr 2.7. Sa e vështirë ka qenë mua agolli, ka shumë i gjatë sa je. 2.6. Jo për të gjetë grua. Jo për të gjetë grua, marë jo. Si mos e ngatroti, për sport. Për sport. Si me ndoni, mund t'je ma shbjonde mu, sa ta ngatroj? Jo, për grua, e gjenë kolaj atë. E ka gjetur a jërë, zëtri. E ka gjetur. Po flas, dikur, nuk e dikur, dikur flet. Po për dikur, mësë të shi qatë themu. Po mëse kërkojnë dhe tani, ku e diti? Tani vetuar në zjarti për sëri. Po tashi rritu. Tani jeni për familjar, lirin i këto, tani. Kërkesa këti dhe tani mos bëkot. Po mirë më kërkesa dhe mund kemi. Redi, ti i vje duart në zjarë, kurse a golli nuk e vën nga përë. Ja, dhe unë thash ka kërkesa, nuk thash... A, nuk fali për besni kri në Redi. Të dyja duart në zjarë, që fsa e vej një unë të dyja. Hajde, të shuna që kemi të basketbolit, që vi kanë duart në zjarë për një tjetërin. Po bravo ju! Po, unë po them që i njifemi shumë, bravo, po, ne po them. Po, bravo. Shika, përdej shakave. A golli, njerëzit nuk ndodh shpesh të përballemi me njerëz kaq të gjatë. E ke pasur ti ndonjëherë që ndjer, për shembull, ose në rrugë kur kalon që njerëzit shohin ose ai gjatë ose. Po, s'bëhet fjalë fare, po. Më thënë, e kalon në sportivitet, po, dikur se tani njerëzit janë mësuar. Të vitet e fundit, domethënë, nuk njerëz si bën më përshtypje, ndoshta dhe është zgjat brezi. Ose zgjat brezi dhe Tirana ka
Po, ka avancu pak, por që dikur në çdo dy veta shifnin dhe ose i gjatë kë. Shumë. A kupton? Kur ka ardhur, kur ishte një moment që vej pak siklet, se më thon. Mos gaboj, kur ke ardhur njëri i ftuar në botëror, të kemi marrë një karike për të ulur, sepse po, ishte, ishte shumë i gjatë, dhe ne ishim shumë të shkurtra, ka ardhur me nusa në vetë, me higienë mos gaboj? Jo, jo. Me ke qenë i ftuar? Vetëm. Mos e qenë me tjetër tjetër. Po me tjetër, me se më mëmë. Me gotë tjetër. Po me gotë tjetër. Se mbanë, se po të ishte higiena të ta mbanë të matë. E përshëndesim higiene. Ha më ti, përshëndesim higiene, përshëndesim higiene. Po përshëndesim dhe gruan të ndë, kërkojnë djesë nuk jetë jemre. Jo, jo, nuk ka lidhje ke kjo, po. Ta shi, do me embulutja të? Jo, absolutisht. Me që ka qenë e i për ne? Do ke qenë me në i tëftuar tjetër, nuk po, e ti po, tani. Po, më kam qenë me një vajzë, se me e mund të një mund sa. Po të kështë qenë interesanti, do të kështë mbajtër mantë. Po, rejti. Shumë e vërtet. Po, shumë kështu që përderi sa nuk e mbajti, ose bëri si kur nuk e mbajti. Jo, nuk e mbajti. Ka qenë, duke se ka pasi qenë, punoj se të vëfshës, nuk e më mund. Edhe ishte aty e ftume? Më duket. Sa dyshu se ti rejti. Isha aty e ftuar. E ndrit. Po normal. E ndrit se ai ka dhënë një deklaratë fort që i vetuan në zjarr për ty. Mos më ndiq tash. Mos më zgjënje. Na tregoni pak se si është të jesh në dhomat e zhveshjes të një ekipi të basketbollit, se këta nga futbolli kanë shumë dalla verë me të në të drejtën. Po, këtu dhomat e zhveshjes edhe këtu. Edhe këtu? Edhe këtu. Se çfarë bëhet aty më? Po çfarë bëhet? Si identifikohen ju për shembull? Kush është me i gjatë, jo, se kush nuk e ti qëfar ndodhë, na tregoni qëfar ndodhë, për ata që nuk janë atë. Jo, aty që një kush është me i forti me i pari në dush. A, pëse si janë dushet atë? Po, janë shumë janë 4, shumë. 4 co? Si bi. Na, numëroj. Vetëm 4 pris një radhën një atë? Po, ne thot aje që kush është me i forti. Kush me i forti, i pari. Kush është me i forti, i pari. Unë, a goli, edhe jazit tjerë, i parat. Ju jeni më të forti, dhe me thënë? Po. Po. Çonat kanë ardhur. Prandaj ne zbukuruar ato. Dy çonat kanë ardhur direkt nga stërvitja këtu për të bërë këtë bisedë. Kështu që, mirë, më tregoni pak tani kush është basketbollisti juaj i preferuar? Jo në Shqipëri, edhe në botë. Një që keni pasur idhull dhe që keni ndjekur gjithmonë. Tash i ka shumë. Po ndonjë që është ikon që ju ka pëlqyer për kontributin, për mënyrën se si ka luajtur, ose që e keni qejf edhe për jetën ose për çdo gjë që ka pasur. Shi jetën si atë dim se kjo Instagrami i rremi po Insta... po rremi po, jetën. Kjo është e vërtetë, Instagrami është gënjeshtra më e madhe. Po zbohet fjalë. Del tjetër me shampanja, me pura, me gjona. E vërtetë është, ndërkohë këtë nuk mund këtë morë kredi, për shemb. Po. A, mos ishte kujnë me ndonjë kjo, apo jo? Jo, jo. A, ishte në përgjësi? Në përgjësi. Oke. Okay. Po them për LeBron Jamesin, për admiroj për pjesën e profesionalizmit që ka, që është edhe moshë e madhe, egon për të fitu, a kupto? Domethënë është një shembull për të marrë për ne të vjetrit, për mua të paktën, si pse kam një përshtypje sikur për ty golli është Michael Jordan. Apo jo. Ai është për, domethënë mendoj që ai është për çdo sportist, jo vetëm në jo vetëm për basketbollistat. Michael Jordan është një figurë që siç dihet është bërë një idhull për gjithë sportet dhe nëse mund të jesh në futboll. Po. E ke ilë Michael Jordan, ke ilë, e ke, në më thënë, shef veprimet që ka bërë ai gjatë gjithë jetës vetë, dhe si që kemi parë, është bërë nga brandet kërësore në botë tani për momentin, dhe ku mos ta kesh ilë, ja. E kemi këtë, pa ai nuk e përmandi, e ka edhe të veshur, edhe nuk e përmandi, me gjithë të. Ai edhe me, edhe kur fle gjumë, fle me bluzat Jordan, Aq shumë do e ka. Me ka kështu, është i fiksuar, ti më duket ja the me kunj. Jo, nuk ja thash me kunj, më pash të dy kishit Jordan dhe i thash besoj që do jetë, përderisa e kishte, e pash dhe të këty, po përderisa ti nuk e the, mendova do e keta gollin. Po jo, po flas me që është ai aktiv. Me që është aktiv, pa, me që është aktiv. Thash për atë, për kontributin që po jep akoma, okay, mosh 38 vjeç si puna e Ronaldos, domethënë janë dy. Deri në sa vite do luani ju re të vogli? Kur e keni menduar? Deri kur na lënë gjunjët. Më ndonjëherë thonë që edhe kur të lënë gjunjët, pastaj nga dëshira dhe pasioni i madh, vazhdon. Është ajo të rretra anaja, themi ne nga Tirana. Po. Inshallah nuk bëhemi deri kë ajo pjesa e, që mos fillon njerëzit të thonë ama ky akoma se kalon, e ke parasysh janë këto. Na edhe aty nuk e kanë këtë opinion. Jo, nuk e du dha atë. Du paktën sa të luaj, të jap kontribut tamam, po fillova pastaj duke futuj. Jo. Ja, si jemi në momentalisht, si me ndoti? Jam afër lënjes? Jo, më zbëllë fjallë.
Ka qenë e vështirë për ju, çuna në fakt të ruani balancën sepse përgjithsisht sportistët kanë fansa goca, kanë kërkesa më të larta, ashtu që tha Golli që është duke qeshur tani, kanë kërkesa më të larta si sportist, futbollist, basketbollist e dieti që i pëlqen. Po dhe ty të pëlqen, nuk është se nuk të pëlqen, mos ta mbesi shumë serioz i madh. Po mirë, më pëlqen, por nuk është kush. Ka qenë e vështirë që do gjëna e bukur, sido. Që të ruani balancat me gratë tuaja? Tashi deri tani. Keni pasur xheloze apo si keni zgjidhur? Tashi xheloze normal që do jenë. Pa. I bi pasaj s'të do. Pa. Ah, xhelozia e kombinuar me dashuri vart pasaj se kjo është duhet bëjmë një temë tjetër podcasti për xhelozin. Ka thonë i shpreha i nuk është martesa edhe bashketesa i pjat sup që të bë gruaja, ke parasysh? Është më shumë. Domethën kur fret ai. Çfarë kam thënë? Se ha supën shumë ai. Si e personifikoni ju atëherë? Cilësoni atëherë? Një pjatë sot nuk është, po për ty si është? Për mua është diçka e bukur, është gjoja më e bukur që mund të përfitoj një njeri, për shembull flasim për meshkujt. Jo, e kisha fjalën që për të ruajtur balancën, duke qenë se jeni sportist, kërkesa keni gjithmonë, për të qenë edhe për të ndjekur pasionin, por sigurisht ju është kthyer tashmë edhe në profesion, edhe nga të ardhurat nga çdo gjë. Profesion, profesion. Jo, profesion na. Sporti, more zotri sporti. Si ja bën, si ja bën, si ja bën po. Troç, si ja bën. Nuk ignoron. Domethënë nuk i ashu fare, nuk. Nuk i llogarit fare. Rezbot fjalësh. Po Të dy instagram. Avem dorën zjarr për njëri tjetrën. E vini dorën të dy. Po ne kemi dalë, kemi provu çfarë është e mira, çfarë është e keqja. Tashi Robi, masën mund mos ngopet. Jeton gjërat, po. Masën mund mos ngopet me diçka, po. Aman se njerëzit kur vin këtu te podcasti im, kanë dëgjuar një nga pyetjet që un kam bërë dhe kanë merak se un mos i pyes. Ma, a keni tradhtuar, as keni tradhtuar? Tani un nuk e bëm këtë pyetje sepse askush nuk do ta thotë kemi tradhtuar nëse ka partner respektiv. Kështu që ne flasim gjëra këtu që janë të realitetit, gjëra se si qeshin të dy. Ja, ma, s'narre as tyra, s'narre. A shëve. Kuptaj, kuptaj. Ndërko, tani për të mbyllur, a kini një mesaj për të këthyre edhe pak sa seriositetit, kini një mesaj për gjitha ta të rinë që duan të bëjmë basketbolist, për post gjdo gjë që ndodhë në Shqipëri, kushteve të vështira, pagave minimale dhe gjdo gjë tjetër, por e kanë bitë gjitha pasion. Qëfar do e thonë t'ju, redje? Tani, unë si edhe trajner moshash, se unë kam edhe ekip për fëmi, edhe Agolli do filloj të merë tani, dhe gjoja kryesore është të merën me sport, të largohen nga veset, nga, sidomos nga ky, që është armiku numër 1 në gjithë. E vërtet është rrjetet sociale, telefonet, rrjetet sociale, TikTok, ku di gjë. Ja, është bën neve, jo. Ja kupto. Jo tri. Hapim ne, aty na del në klevja në një gjore, rri aty hutohesh nga një orë. Rrinë në TikTok. Edhe jo fëmi, po qëllo që pa. Edhe kjo është smundje, edhe po fëmia që është më i manipulueshëm kjo pjesë, edhe i bëj thirrje që të largohen nga këto, të merren me sport, edhe prindrit duhet të jenë më shtyrës kjo pjesë, sepse të insistojnë që të aktivizojnë. Paktën të kalojnë këtë periudhën e adoleshencës, është kjo periudha më e keqe. Momenti që po edhe mund të gabojnë pa diskutim. Momenti që ai ka shku 18 vjeç, ai ose ajo 18 vjeç i ka bë sportin, a kuptosh, mësuar. Ka marrë një lloj disipline dhe kulture tjetër. Patjetër, sporti të jep disiplinë, të jep si jemi ne të kuros. I kurosin vet. Ju e kuros sporti, po avash mos ju e kurosin gratë si jemi ne. Ai është njëshë. Për të kuros, ha? Kur keni qenë jashtë për ta mbyllur, kush e kuros jo? Vetëm. Kemi qenë jashtë. Po. Ku dalim jashtë? Kur dalim me Tiranë ose me ekipin kombëtar. Po me ekipet morë zotri. Nuk dalim. Ky merr hekurin me vete dhe më ne hekuros këtu. A godi një mesazh për gjithë ata që duan të. Po si thotë Redi, më pavarësisht kushteve të vështira siç që e tham dhe i përmendëm, e rëndësishme është ndjekjen ëndrrën e tyre, nëse kanë pasion mos ta lënë gjys, sepse siç e tham, nga kushtet e vështira, siç e tham më përpara që shohin kushtet e vështira dhe në një moment kur kalon një mosh, vendosin të të rigjen, për mua është kërësore të vazhdojnë ëndrën e tyre, dhe më thonë pasionën e tyre, mos të lënë mes, dhe gjëja kërësore është që sporti, si që din gjithë, largon nga këto veset e qia, dhe qofse ti ke një objektiv, arrit në bësh dikush një jetë.
Kjo është e vërtet, mesazhe shumë të bukura dhe unë ju falenderoj shumë që e ndam këtë podcast të bashku në këtë bisedë kaq interesante me këtë që na treguat. Është edhe me shkollër, prandaj flet shumë. Edhe po pa diskutim të dy, po ne të shumë diplomuar. Po edhe ti diplomuar. Jo, mua pëlqeu ai, nuk e di, do të më pa mbrapa. Do ta shikosh dhe do të pëlqej shumë edhe ty. Rit vogël, faleminderit që ishim së bashku, nga ana tjetër Endriti Stanakoli, faleminderit që ishim së bashku dhe ju miq që na keni ndjekur përgjithë këtyre 40 minutave në podcastin Sport me Sabinën në puntatën e 6. Do të takojmë sërish javën e ardhshme me të tjerë personazhe interesant. Deri atëherë ju uroj të kaloni sa më bukur. Mua, paqim.